Europa duhet të përgatitet për konflikte të tjera. Kështu është shprehur ministri e punëve të jashtme e Kosovës Donika Gërvalla në një intervistë për Associated Press. Gërvalla thekson se Rusia duhet të humbas luftën në mënyrë që konflikti të mos përhapet në Europë. Si pasaj, Kosova e mbështet në mënyrë të pakushtëzuar Ukrainën, edhe pse kjo e fundit nuk e një akoma juridikisht si shtetë të pavarur. Ukraina nuk e ka njohur Republikën e Kosovës si shtetë, por ne vërtet besojmë se e dim saksisht se çfarë po kalon Ukraina. Dhe ne e dim se ka vetëm një zgjidhje, jo vetëm për Ukrainën, por për Evropën. Duhet që Rusia të humbas luftën dhe Ukraina të fitoj këtë luftë. Për ndryshe, Evropa duhet të përgatitet për konflikte të tjera në kontinentin tonë. Gërvalla, e cila është gjithashtu edhe zëvendës kryeministre, tha se kombi i saj i vogël ballkanik bëhet gjithnjë e më i vetëdijshëm për synimet agresive të Serbisë dhe aleatit të vetë Rusisë. Gjatë vizitës së saj në Poloni, ku mori pjesë në inaugurimin e konsulatës së Kosovës në Varshavë, Gërvalla foli edhe për vizitën e presidentit të Kinës Xi Jinping në Beograd. Sipas zyrtares së lartë të Kosovës, vizita e liderit kinez tregon se Serbia e identifikon veten me kundërshtarët e demokracive perëndimore. Nuk mund të jesh në të njëjtën kohë shtet kandidat i Bashkimit Evropian dhe të jesh përfaqësues i Rusisë në këto kohë, kur Rusia i ka shpallur luftë jo vetëm Ukrainës, por edhe perëndimit si të tillë. Gjatë vizitës së presidentit Xi Jinping në Beograd, Serbia dhe Kina folën për të ardhme të përbashkët, nënshkruan 29 marrëveshje dhe Vučić tha se kishte mbështetjen e plot të Pekinit për Kosovën dhe çështjet e ngritura në OKB.